Nën kryetarja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku në cilësinë e kryetares së Komisionit Hetimor për Inceneratorët, ka takuar sot kreun e SPAK Arben Kraja për prova të reja të administruara nga ky komision. Pas takimit që zgjati 30 minuta, Tabaku deklaroi se hetimi parlamentar nuk e pengon punën që po bëjnë prokurorët. Puna e Komisionit Hetimor është në mbështetje të SPAK-ut për të nxitur SPAK-un dhe asnjë moment dhe asnjë rast në mbivendosje të detyrave të SPAK-ut. Komisioni Hetimor është në 5 ditët e tij të fundit. Sot ne fillojmë dëshmit me një grup dëshmitarësh politik, duke filluar nga kryetaria Bashkisë së Durrësit, zoti Ametaj, zonja Balluku, ish-ministri Shkëlqim Cani, dhe besoj që jemi drejt fundit të hetimeve, e siguruam drejtusin e SPAK-ut për të gjithë angazhimin ton. Në një njoftim për mediat, prokuroria sqaroi se mirëpret jo vetëm provat e mbledhura nga Komisioni Hetimor për Inceneratorët, por edhe çdo fakt që vjen nga kushdo për këtë çështje. Prokuroria e posaçme është e vendosur që të administrojë çdo fakt dhe çdo indicie që lidhet me hetimin e procedimeve penale të regjistruara për çështjen e inceneratorëve, ngado që të vinë aq më shumë nga Komisioni Hetimor i ngritur nga Kuvendi. Sigurojmë opinionin publik se prokurorët janë të pavarur në veprimtarinë e tyre hetimore, në vendimarrjen e tyre dhe do të analizojnë me lishmëri, objektivitet dhe paanësi çdo pretendim, indicia apo provë që paraqitet nga të gjithë palët që kanë dijeni rreth procesit për të cilin po hetohet. Pak ditë më parë prokuroria mori në pyetje kryebashkiakun e Fierit Armando Subashi, si dhe deputetin socialist Alqi Bllako, ndërkohë që edhe zyrtarë të tjerë kanë dëshmuar mbi çështjen e inceneratorëve.